Përshëndetje, vazhdojmë sot me pjesën e radhës të mësimit 7, Unit 7E, Culture Corner, dhe siç e shikoni në faqen tuaj të librit në faqen 89, kemi temën mbi traditional jobs, pra punë ose profesione tradicionale. Do shohim dy materiale mbi dy prej profesioneve të hershme dhe tradicionale në Britaninë dhe do e shohim edhe me materialin me dëgjim. Ndjekim më tej. Traditional jobs. Lighting the way. After William Murdoch discovered that coal gas burned brightly when lit, gas lanterns soon became the primary source of lighting on the world's streets. These lights needed someone to light and maintain them. This was the job of the lamplighters. You could see this familiar figure on the streets at night, illuminating the city one lamp at a time. When electricity came into being, it gradually replaced gas and the lamplighter became unnecessary. However, a number of cities are beginning to bring them back. In Prague, in the Czech Republic, they started to reintroduce the lamps in 2002. Now you can witness lamplighters in their traditional uniforms with poles in their hands, carrying out their work, bringing the gas lights back to life. A clean sweep. In the 19th century, people used to burn coal and wood in open fireplaces to heat their homes. These fuels produced a dirty black powder called soot. This powder blocked the chimneys and someone had to clean them. This unpleasant job was very dangerous because it involved climbing up chimneys and on rooftops. When gas central heating came into use, the work of the chimney sweep began to disappear. Today, though, more and more people are going back to their fires and the sweeps are back in business. These days, they aren't boys and men walking around the city with a bag full of sticks and brushes, but they still carry out the same job as those sweeps of old times. Okay, pra këto dhe ishin dy pjesët, The Lightning the Way and A Clean Sweep. Pra, ndezës i ndriçuesve të rrugëve natën dhe një pastrues oxhaqesh, si profesione të ndryshme nga të tjerat. Shohim më tej. Lidhje me pjesën, normalisht kemi gjithmonë check these words, pra fjalët kyçe. Dhe në check these words të këtyre dy pjesëve kemi këto fjalë. Coal. Coal, qymyr. A hard block substance which comes from the ground and is burned as fuel. Pra një substancë e zezë e fortë e cila vjen nga toka dhe digjet si material djegës. Gas. Gas, natural gas from earth burned as fuel. Pra gaz natyror nga toka i cili digjet përsëri si material djegës. Primary. Primary, kryesore, main, kryesore, e njëjta gjë. Source. Source, burim, where you get something from, pra nga ku ne marrim diçka, burimi, të rast burimi i dritës. Soot. Soot, blos, black dust from burning wood, pra pluri i zi nga djegja që ngel nga ndjegja apo që krijohet nga djegja e drurit. Block. Block, to obstruct, të shkatrosh, të blokosh. Chimney sweep. Chimney sweep, pastrues oxhaqesh, somebody who cleans chimneys as a job, pra dikush i cili pastron oxhaqet si profesion. Back in business. Back in business, të kthehesh në biznes, to start working again, pra të rifillosh punën apo të fillosh punën sërish. Stick. Stick, këtë rast e kemi për shkop, a long thin piece of wood, pra një cop e gjatë druri. Brush. Brush, furçe, a tool used for cleaning, pra një material që përdoret për pastrime. Carry out. Carry out,
bëj, zhvilloj, to perform a task, pra si shprehje, të bësh një detyrë. They hired a gardener to carry out work in their garden. Pra, ata punësuan një kopshtar për të bërë punën në kopshtin e tyre. Dhe këto ishin fjalët, themi, kyçe për këto pjesë. Duke vazhduar më tej, në lidhje me pjesët, kemi dhe fjalët tek ushtrimi 2. Read the text again and complete sentences. Pra, me ato që morëm si informacion, kemi dhe fjalit si, themi, përmbledhje e këtyre dy pjesëve. A lamplighter's job involved lighting and maintaining lamps around the city. Pra, puna e një ndezësi përfshirë kishte si detyrë të ndiste dhe të mirëmbante llampat e gazit nëpër qytet. A lamplighter's necessary when electricity came into being. Pra, ndezësit e llampave u bën të panevojshëm kur elektriciteti apo energjia elektrike erdhi në përdorim apo u shpik. Nowadays you can see lamplighters in Prague in the Czech Republic. Në ditët e sotme mund të shikoni ende ndezës dritash në Prag në Republikën Çeke. A chimney sweep's job involved climbing up chimneys on the rooftops and cleaning soot out of chimneys. Pra, puna e një pastruesi oxhaqesh përfshinte të ngjitej në maj të oxhaqeve, në maj të çative të shtëpive dhe të pastronte blozën që ishte në oxhak. Chimney sweeps disappeared when gas central heating came into use. Pra, pastruesit e oxhaqeve u zhdukën, pra ky si profesion u zhduk kur ngroja me gas, ngroja qendrore me gas u fut në përdorim. Nowadays chimney sweeps are back in business. Por ditët e sotme, pastruesit e oxhaqeve janë kthyer përsëri në punë. Kanë filluar përsëri punë. Duke vazhduar më tej, ushtrimi 3 në lidhje me fjalorin që pam në dy pjesët kemi match the highlighted verbs in the text to their meaning. Dhe kemi ato që kemi punuar gjithmonë, pra fjalë të ngjashme në kuptim në përdorimin ton të përditshëm. Dhe këtu kemi këto fjalë discovered, became, primary, maintain, eliminating, hid dhe involved. Ti shohim më tej. Required, kërkon, e kërkuar, e ngjashme me involved. Main, kryesore, e ngjashme me primary. Make warm, ngro, e ngjashme me heat. Lighting up, të ndez, e ngjashme me illuminating. Dhe keeping good condition, të mbaj në kushte të mira, punë themi, maintain. Vazhdojmë tej. Ushtrimi 4, say 4 things you remember from the text. Pra, thoni 4 gjërat që mbani mend nga tekstet, po t'i marrim janë si një formë përmbledhje e dy teksteve me materialet e tyre. I shohim dhe i dëgjojmë. William Murdoch discovered that coal gas burned brightly. William Murdoch discovered that coal gas burned brightly. Pra, William Murdoch zbuloi që gazi i djegjes digjej me dritë. Street lamps used to be lit by lamplighters. Street lamps used to be lit by lamplighters. Pra, dritat e rrugëve ndizeshin në të shkuarën nga ndezësit e dritave. Soot comes from burning wood and coal. Soot comes from burning wood and coal. Pra, bloza krijohet, shkaktohet nga djegja e drurit dhe qymyrit. A chimney sweep's work used to be dangerous. A chimney sweep's work used to be dangerous. Pra, puna e një pastruesi oxhaqesh ishte e rrezikshme. Okej, duke vazhduar më tej, është edhe ushtrimi i fundit i këtij mësimi, i kësaj pjese të mësimit, exercise 5 dhe detyra që ju do keni edhe si detyrë shtëpie. Think of a traditional job in your country. Pra, mendoni për një punë tradicionale në vendin tuaj. Write a short paragraph about it dhe shkruani një paragraf rreth saj, duke përshkruar atë në gjërat që përmban si punë. Dhe këtu ju ndihmojnë të dhënat: write a name of a profession, job description, clothing, other interesting information. Të dhënat që i keni më poshtë janë pra
Përshëndetje, vazhdojmë sot me pjesën e radhës të mësimit 7, Unit 7F, Across the Curriculum, ku do flasim mbi historinë amerikane, US History, dhe si të shikoni tekstin, titullin e tekstit, A Woman of Courage. Shohim më tej për çfarë flitet. Ushtrimi 1, Exercise 1, kemi këtë kërkesë. What do you know about Helen Keller? Çfarë dini rreth Helen Keller? What would you like to know? Çfarë do të donit të dinit apo të mësonit? Think of 3 questions. Mendoni për 3 pyetje. Dhe kur duam të marrim një informacion për dikë, normalisht pyetjet më të përdorshme janë Where was she from? Nga ishte ajo? What did she accomplish? Çfarë përmbushi ajo? Dhe why is she famous? Për çfarë është e famshme? Shohim më tej me tekstin për çfarë flitet. A woman of courage. Helen Adams Keller was born on the 27th of June 1880 in Alabama, USA. Unfortunately, Helen contracted an illness when she was only 19 months old that left her deaf and blind. Her mother found it difficult to cope with Helen, so they decided to hire a teacher. On the 3rd of March 1887, Anne Sullivan, a former blind woman who had regained her sight, arrived at the Kellers' home. With Anne's help, Helen learnt how to read and write using Braille. She went on to study, and on the 28th of June 1904, she became the first deaf-blind person ever to have earned a Bachelor of Arts degree. Over the following years, Helen toured the world, giving talks about her life experiences and her support of female suffrage, pacifism, and workers' rights. In 1915, she founded Helen Keller International, an organization to support research into vision and health and nutrition. And in 1920, she helped create the American Civil Liberties Union, whose aim is to defend civil liberties. In later years, Helen devoted herself to raising funds for the American Foundation for the Blind. In 1961, Helen suffered a stroke and had to withdraw from public life, but she was far from forgotten. On the 14th of September 1964, President Lyndon Johnson awarded her one of the civilian honors, the Presidential Medal of Freedom. And in 1965, she was elected to the National Women's Hall of Fame. Helen died in her sleep from natural causes on the 1st of June 1968. She left her mark on society and proved that, as she once said, alone we can do so little, together we can do so much. Okej, pra ky ishte materiali mbi Helen Keller dhe pyetjeve që kishim në fillim, normalisht përgjigjet janë duke u bazuar në tekst, siç janë më poshtë. She was from Alabama, USA. She learned to read even though she was blind and deaf. She was the first deaf-blind person to earn a Bachelor of Arts degree. She founded Helen Keller International. She was awarded the highest civilian honor, the Presidential Medal of Freedom. She is famous because of her achievements, despite being blind and deaf. Okej, mëtej, normalisht me çdo pjesë mësimore që marrim apo tekst të ri, kemi edhe fjalët kyçe. Dhe në check these words kemi këto fjalë. Cope. Cope. To deal with a difficult situation. Pra, cope përballoj. Pra, t'ja dalësh në një situatë të vështirë. Regain sight. Regain sight, të rimarrësh shikimin apo të përftosh përsëri shikimin. To be able to see again after being blind. Pra të jesh në gjendje të shohësh përsëri pasi je verbuar më parë. Braille. Braille, normalisht edhe në shqip po Braille është a system of reading and writing consisting of raised dots that blind people feel with their fingers. Pra, sistemi i të shkruarit dhe të lexuarit që përmban pika të ngritura, të cilën njerëzit e verbër e përdorin
duke ndjer me gishtin e tyre. Support. Support, mbështes, pra help or assistance, pra ndihma apo asistenca që i japim dikujt. Suffrage. Suffrage, the right to vote, pra e drejta për të votuar. Pacifism. Pacifism, edhe në shqip deri diku e kemi të njëjtë formë, pacifism, a belief in non-violence, pra besimin që kemi kundër dhunës, pra në jo dhunë. Workers' rights. Workers' rights, të drejtat e punëtorëve, si shprehje, laws that protect workers, pra ligje që mbrojnë punëtorët. Vision. Vision, shikim apo vizion. Në këtë rast eyesight, pra shikim. Po normalisht vision e kemi edhe si largpamësi në përdorime në kuptimet në fjali. Nutrition. Nutrition, siç e ka eating healthy, pra të ushqyerit shëndetshëm. Defend. Defend, mbroj. To stand up for somebody or something, pra të qëndrosh për dikë apo për diçka. Civil liberties. Civil liberties, lirit civile, deri diku mund themi dhe privilegjet civile, basic human rights, pra të drejtat bazore, themelore, njerëzore. Devote. Devote, i përkushtuar. To give a lot of time to one thing, pra të japësh apo të përkushtosh shumë kohë diçkaje. Stroke. Stroke, e shkuara e strike, pra godet, goditi, burst or blocked blood vessels in the brain, causing death or partial paralysis. Pra bllokimi i venave të gjakut në tru, të cilat shkaktojnë vdekje apo paralizë parciale. Withdraw. Withdraw, tërhiqet, to not take part any longer, pra të mos marr pjesë më. Elect. Elect, zgjedh, to elect somebody for something, pra të zgjedhësh dikë për diçka, pra në rastin që flasim, zgjedhjet që bëhen dhe zgjedhja e presidentit apo e personave të tjerë. Duke vazhduar më tej, në lidhje me tekstin është edhe ushtrimi 2. Exercise 2, read the text again and mark the statements true or false. Pra lexojmë tekstin dhe vendosim nëse fjalit janë të vërteta, true, apo të gabuara, false. Correct the false statements. Korrigjoni fjalit që janë gabim. I shohim më tej bashk. Helen was born deaf and blind. Normalisht false. She became deaf and blind when she was 19 months old. Helen's teacher had also been blind. True. Before Helen, no deaf-blind person had graduated with a Bachelor of Arts degree. True. Helen did a lot of public speaking. True. Helen died from a stroke. False. She died from natural causes. Më tej, ushtrimi 3. Find words in the text which mean, pra gjeni fjalë në tekst që nënkuptojnë, që kanë të njëjtin kuptim me fjalët e dhëna më poshtë. Dhe normalisht kemi fjalët me të njëjtin kuptim edhe pse shkruhen ndryshe. I shohim me radhë. Caught, contracted, pra kuptimi kap. Help, support, po në kuptimin ndihmoj. Intention, aim, pra qëllimi. To employ, hire, të punsoj. Previously, once, pra e mëparshme apo një herë. Established, founded, pra me kuptimin e themeluar. Normalisht, to do t'i plotësoni në librin tuaj. Exercise 4, pjesa think. Why was Helen Keller a woman of courage? Pse ishte Helen Keller një grua me kurajo, e guximshme? Provide reasons from the text. Jepni arsye duke bazuar nga teksti. Si shembull, kemi këtë informacion. Helen Keller was a woman of courage because she overcame difficulties and accomplished great things. She also fought for things she believed in, like civil liberties and women's suffrage. Helen Keller was a woman of courage because she overcame difficulties and accomplished great things.
Helen Keller ishte një grua me kurajo sepse ajo te I kaloi vështirësitë dhe përmbushi gjëra të mëdha. She also fought for things she believed in, like civil liberties and women's suffrage. Ajo gjithashtu luftoi edhe për gjërat në cilat ajo besonte, siç ishin të drejtat civile dhe e drejta e votës së grave. Dhe ky ishte pra si një përmbledhje e tekstit që morëm. Mëtej duke vazhduar, kemi pjesa e thing. Would you like to have met Helen Keller? A do doni që ta takonit Helen Keller? Why or why not? Pse ose pse jo? In 3 minutes write a few sentences. Në 3 minuta shkruani pak fjali. Dhe këtu kemi një informacion të shkurtër për këtë pjesë. Yes, I'd like to have met Helen Keller. I think she would have been a very inspiring person to listen to. I think it would be interesting to ask her about her life. She shows that you can overcome any obstacle if you work hard and believe in yourself. Dhe mëtej, Shimi 5. Can you think of anyone else who overcame difficult challenges and did great things? A njini dikë tjetër I cili ka te kaluar vështirësi apo sfida të mëdha dhe ka bërë gjëra të mëdha? Discuss it with your partner. Diskutojnë me partnerin. Tell the class what your partner said. Dhe tregojnë klasës se çfarë tha partneri. Si shembull, kemi këtë informacion. Ludwig van Beethoven, one of the best composers of all time, began going deaf when he was only 23 years old. He didn't let his hearing loss stop him, though. He continued to compose music until his death at the age of 49. He created his best works as he was losing his sense of hearing, including The Storm, The Eroica, and Letter for Elise. Just before he died, he composed what is probably his most beloved work, the Ninth Symphony. Okej, ky ishte informacioni mbi Ludwig van Beethoven dhe këtë temë, can you think of anyone else who overcome difficult challenges and did great things? Do ta keni si detyrë shtëpie në lidhje me këtë temë. Faleminderit. Përshëndetje, vazhdojmë sot me pjesën e fundit të mësimit 7, Unit 7G, Writing. Dhe si çdo pjesë e fundit apo pjesë writing që kemi në çdo mësim, dhe këtu do shohim mënyrën e të shkruarit sakt të një letre. Dhe në rastin që po flasim jemi a letter of application, pra një letër aplikimi për punë. Para se të fillojmë me materialin, shohim kuadratin e teorisë, tip, mbi çfarë duhet kemi parasysh kur shkruajmë një letër aplikimi. Letters, emails of application, letra apo emaile të aplikimit. Letters, emails of application for a job are usually formal in style. Letrat apo emailet e aplikimit për një punë, për një vend pune, janë zakonisht formale në stil, pra janë zyrtare në mënyrën e të shkruarit. They consist of, ato përbëhen nga a formal greeting, një përshëndetje formale, e cila është në të tillë form Dear Sir or Madam, when we don't know the person's name, pra Dear Sir apo Madam, kur ne nuk e njohim personin të cilit po I shkruajmë, Dear Mr or Mrs, when we know the person's name, dhe Dear Mr apo Mrs, kur ne e njohim personin të cilit po I shkruajmë. Paragrafi hyrës, an introduction, in which we write our opening remarks and reasons for writing. Pra në këtë paragraf hyrës ne shkruajmë shprehjet hyrëse, fjalit hyrëse dhe arsyet se përse po shkruajmë. A main body, paragrafi I zhvillimit apo trupi I letrës, consisting of 2 or more paragraphs in which we write our age, present job, studies, qualifications, experience and personal qualities. Pra në këtë paragraf, në këtë zhvillim, I cili mund të përmbaj 2 apo më shumë paragraf në vetvete, ne shkruajmë mbi moshën, punën tonë prezente, studimet, kualifikimet e ndryshme që mund të kemi patur, eksperiencat punët më parshme apo cilësi personale. Dhe conclusion, pra paragrafi përmbyllës, in which we write our closing remarks, në cilën shkruajmë shprehjet apo fjalit tona përmbyllëse. Dhe normalisht letra mbyllet me një
shprehje përmbyllëse, a formal ending, pra një mbyllje formale, përsëri zyrtare. Yours faithfully when we don't know the person's name, ku mund të shkruajmë yours faithfully kur ne nuk e njohim personin të cilët i shkruajtëm, apo yours sincerely when we know the person's name, apo yours sincerely kur ne e njohim personin të cilit i shkruajtëm. Kalojmë tej dhe shohim me letrën e dhënë. Exercise 1. Read the letter. In which paragraph does Clara, pra lexojmë letrën dhe në cilin prej paragrafeve Clara i referohet këtyre paragrafeve që tham, përmbajtjeve të paragrafeve. Duke marrë si pjesë kemi këtë formë. Paragrafi i parë. I want to ask for the position of wildlife biologist which was advertised in the Daily Gazette on Monday, 24th November. Si paragraf në kupton state her reason for writing. Paragrafi i dytë. I have a degree in zoology from the University of Glasgow and I have recently completed a master's degree in wildlife biology and conservation. Si paragrafi i dytë. Present her qualifications, pra paraqit kualifikimet apo cilësimet që ka marrë. Paragrafi i tretë. Over the past year, I have been working part-time as an assistant zookeeper at Battersea Park Children's Zoo, where I help with feeding and general care of animals. I also work as a volunteer for the RSPCA in the Southeast London area, where I am in charge of rehoming stray cats and dogs. Pra paragrafi i tretë me këtë përmbajtje describe her experience. Paragrafi i katërt. I think I am a dedicated and hard-working person and I believe in the welfare and care of animals. I am also reliable and a good worker, both individually and as a part of team. Me këto cilësi që i jep vetes, paragrafi i katërt describe her personal qualities. Paragrafi i pestë. I'd like it if you would consider me for the position. Here is my curriculum vitae and 2 references. I can come and see you whenever you like and you can reach me anytime. Dhe ky paragraf përmbyllës përfshin state her availability for an interview. Dhe mbyllja. I can't wait. Yours faithfully, Clara Byrne. Normalisht si mbyllje me ato shprehjet përmbyllëse të cilat ne tham për personin që njohim ose nuk e njohim. Mëtej vazhdojmë dhe këtu e pam si letër të plot, por ushtrimi 2 ka kërkesën replace the informal phrase age in the letter with their equivalent formal ones 1 to 8 below to correct the style. Pra, zëvendësoni shprehjet jo formale nga A-ja tek H-ja në letrën e sapomar me shprehjet e tyre ekuivalente formale, pra zyrtare nga 1 tek 8 në stilin e duhur, në stilin e të shkruarit formal. Pra, letra është e plot, është e ndarë në paragraf, por normalisht shkrimi, shprehjet e përdorura nuk janë formale. Duke i parë mëtej, kemi këto zëvendësime me formën e duhur. Pra, nëse A-ja thot I want to ask for, nuk mund të shprehemi kështu në formën apo në letrën zyrtare. I am writing to apply for. Pra, po shkruaj për të aplikuar për. Tek B-ja, I think I am, normalisht nuk mund të shprehemi në të tillë formë. I consider myself, e konsideroj veten të jem dhe vazhdon mendimi. C-ja, a good worker, nuk mund të shprehemi dhe kemi I work well. D-ja, I'd like it, pra I'd like it, një shkurtim, normalisht në letrat formale, në shkrimin formal nuk ka shkurtime, dhe D-ja është në formën e gjatë, I would be grateful, dhe vazhdon mendimi mëtej. E-ja, here is, nuk ka një të tillë formë, please find enclosed, pra lutem gjeni të përfshirë kurrikulumin dhe referencat. F-ja, I can come and see you, nuk mund të shprehim në të tillë formë përsëri, I am available for an interview at your convenience, pra jam e mundur të bëj një intervistë në çdo rast ju do të keni mundësi. Pra jo I can come and see you, sepse nuk po i drejtohemi dikujt që e njohim.
G-ja, you can reach me, normalisht zëvendësohet me I can be contacted, dhe h-ja, I can't wait, përsëri shkurtim, nuk mund qëndroj tillë, I look forward to hearing from you. Dhe në të tillë forme kemi si letër të plot dhe në stilin e duhur në formën formale ose zyrtare. Duke u kthyer, letra ka dhe fjalët kyçe. Dhe fjalët kyçe janë këto. Position. Position, pozicion ose pun, a job. Advertise. Advertised, i reklamuar, i njoftuar, to announce publicly in newspaper, on TV, etc. Pra, ta shpallin publikisht në një gazetë, në televizor apo në vende të tjera. Degree. Degree, shkallë kemi marrë më parë, degree është edhe diplom, an academic qualification, pra kualifikimet akademike. Feeding. Feeding, ushqyerja, the giving of food to an animal, pra ushqyerja e kafshëve. General care. General care, kujdesi i përgjithshëm, si shprehje, the routine attention and treatment, pra vëmendja dhe trajtimi i përditshëm që i bëhet njerëzve apo edhe kafshëve. Volunteer. Volunteer, vullnetar kemi hasur më parë, somebody who does unpaid work for a good cause, pra dikush që bën një punë për çështje apo për shkaqe të mira, por i papaguar. Be in charge of. Be in charge of, si shprehje to be responsible for, pra të ketë përgjegjësi për diçka. Stray. Stray, without an owner, pra pa shtëpi, kafshët e rrugëve, në tillë rast që po flasim. Dedicated. Dedicated, i dedikuar, i dhënë mbas. Committed, pra që është shumë i dhënë mbas punës. Welfare. Welfare, mirëqenia. The promotion of health and well-being, pra promocioni ose promovimi i shëndetit dhe i mirëqenies së të tjerëve. Reliable. Reliable, i besueshëm, e njëjtë gjë si trustworthy. Curriculum vitae. Curriculum vitae ose curriculum vitae, a writing statement of person's educational background and professional experience, pra CV-ja që ne kemi shkurt, apo të dhënat personale të një personi. Curriculum vitae. Curriculum vitae, curriculum vitae ose CV, written statement of person's educational background and professional experience, pra një deklaratë e shkruar e backgroundit arsimor të dikujt apo eksperiencës profesionale që ka dikush. Reference. Reference, edhe në shqip po reference, a letter giving a description of person's character and abilities, pra një letër ku jep përshkrimin e cilësive e karakterit të dikujt, usually written by a former employer or professor, pra zakonisht këto shkruhen, pra referencat shkruhen nga një ish punëdhënës apo nga një ish profesor i këtij personi i cili po aplikon për punë. Dhe këto ishin si fjalë kyçe për këtë pjesë. Duke vazhduar më tej tham, ushtrimi 3 ka pjesën e writing. Writing a letter of application. Të shkruajmë një letër aplikimi për punë. Read the advertisement and write a letter of application for the job. 120 to 150 words. Pra lexoni reklamën apo njoftimin dhe shkruani një letër aplikimi për punë 120 deri në 150 fjalë. Use the plan below and the letter as a model. Mund të përdorni planin që kemi më poshtë dhe letrën e dhënë si model. Pra, normalisht në planifikim tham të ndarë në paragraf. Paragrafi i parë reason for writing, arsye pse po shkruajmë. Paragrafi i dytë present situation and qualifications, pra situata prezente, aktuale dhe kualifikimet e mundshme që keni. Paragrafi i tretë work experience, eksperienca në punë. Paragrafi i katërt personal qualities, cilësitë personale, dhe paragrafi i pestë availability and closing remarks. Pra, të qenit i gatshëm dhe shprehjet përmbyllëse në një letër të tillë. Si shembull, kemi të dhënë: Dear Sir or Madam, I am writing to apply for the position of web designer, which was advertised in the Daily Telegraph on Tuesday the 2nd of August. I have a degree in computer science from the University of London, and I have recently completed a master's degree in web design. I can also speak Spanish very well.
I have been working part-time as a web designer for the last 3 months. I have set up 10 websites already. I consider myself a dedicated and hard-working person. I am very creative and I pay great attention to detail. I am also reliable and I work well both alone and as part of a team. I would be grateful if you would consider me for the position. Please find enclosed my curriculum vitae and 2 references. I am available for an interview at your convenience and I can be contacted any time. I look forward to hearing from you. Yours faithfully, Mario Banda. Okej, dhe kjo ishte si shembull e një letre të tillë aplikimi. Ushtrimi 3 pra e keni dhe ju detyrë shtëpie për të bërë një letër të tillë, për të shkruar një letër të tillë për aplikim për punë. Faleminderit.